Prej më shumë se një jave në Thethe, energjia elektrike shkon me orar të kufizuar për shkak të një defekti në hidrocentralin në Ndërlyshajt, i cili ndodhet në këtë zonë dhe që mundson furnizimin me energji elektrike për fshatin turistik. Denoncimin e bëjnë vetë banorët e Thethit, të cilët përmes mesazheve të dërguara në redaksinë Ora News, thonë se kanë prej disa javësh pa energji elektrike, pikërisht në kulmin e sezonit turistik. Sot në Thethe ka më shumë se 1000 turistë huaj dhe po na shkatërrohet biznesi dhe jeta, theksojnë banorët e zonës së Thethit, të cilët presin turistë nga gjithë bota. Problemin e pranojnë dhe drejtues të OSHE-s në Shkodër, të cilët deklarojnë se defekti ndodhur në këtë hidrocentral në zonën e thellë malore, por riparohet dhe pritet që brenda pak ditësh të kthehet energjia elektrike në Thethë. Aktualisht si zgjidhje po jepet energji zonës nga një rrjet i dytë, por për shkak të amortizimit dhe pamundësive të tjera, furnizimi kryhet me orare të reduktuara.